Njërë pas e do bëjmë një inspektin shpejt, ndoshta të themi dy fjalë që kemi filluar të traditën e këtyre festave komunitare. Fillim jam në kaluar Zat Bastar, që është 100 vjetor i Tiranës. E gjithmon kërkesa është asim një përveç që në stimeve në duhet edhe qika hengë dhe asambli, që asambli është duke bojë tur në ato. Javë ndorë njerëzë e këtu, shumë që këtë esgat edhe pastaj... Kampionin agroturizmit në kapët restoran për atje arëti medicinali për sisë Zonja nga Kraba është një të rëfen Arë po Moment, si e moment Po po ka hasi u Po po ka hasi u Se ka nërru krabë, po gjithë këtë rëvën e mojë. Në ka mërë mojë, këmë dhe. Gjaba Natural është një nga të kompani që më vetë gjithë shumë shime e zonë. E jam bëjtë një fantastike. Nga Farka, kava e baldës më mirë në Republikë. Apo jo? Jede e kinder vjeqare në parë. Tradicionatë e fantastike. Dhe përmi inspektim të shpejtë, pas e do i përshëndesim i panajerë. Ja do të shkëm të. Nga shkollat e katuneve dhe themi që është me mërë. Po normal, jo? Shka katune mo, kretar. Tirana e madhe, në fakt. Ja rejsoj gjithë. Fakt, tirana e madhe. Apo jo, kretar? Ne e katuni jemi. Ne jemi të katuni. Kretar, kështë në shkollat e bashkë. O zi mërë. Hajde, më mërë. Kretar, që së të vetë në të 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 Kemi një shkollë mesme për shkurët në Shqipërisë. Kemi një parësi edhe shkollat në më bataqit, katër shkollat në zira. Kemi se dhe një këndë për fëmijët, ato këndët e lodrave portabël që mund lozin fundjavë, që dhe i se dhe më shpesh me këtë agjensi të paqet. Anë... Marë e qikë të rëmë, ndosh dhe do bëjmë një këtë një fëmijë sa të të dhjurën që shkollë. Që banorë ndoshtë e sistemojme... Këtu fusha është okej, janë... Po, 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 pa tjetë. Vedëm sot, vedëm për sot këto lërat e karamajve dvegjër. Pra mas koncertëve do vinë të... Basketbol, volleyball... Dhe të montonë... Të montonë... Fryrë në ajo, nëra ishte... Aspiratori që... Edhe... Po jo ditë që është edhe... Nuk është shpronë privatë. E kemi thonë të shirë? Kam lëbuar të di kreministri më shatë, kjo ka qenë për të një shmajtë. Po gjë e që ka për të një kretari pashkisë është që këtoj shpesojme dhe mazite për... Do se kalemoj se s'kërtoj dhe një. Mazite nga ke kryu këtë eksesë. Duke qënë se... Po kjo ishte gjëndje frikë, se rriza të madhë. Për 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 qenë qërë borë. Ose tu votojnë? Ne për e prazete. Qërë borë e kooperatirës të prazete. Nga në dy shkohë. Kjo ishte gjimnazi, kjo ishte në veçanë. Kanë hyrje të veçanë, kjo është vetëm një derë që përdorim susit, që si pas grup moshave, se cili ka hyrje në vetë. Shkolla sot ka një 290 fëmijë, dhe po që shkonë të të këndi 350, në që se është një kabinet. Si jeni? Mirë! Që kemi? Mirë! Mirë shkolla? Pa! Ha? Ka lezet të shi? Pa, pa. Si shesh. Hajde njerë të mi i fotografi mi sa që jeni në gjithë.
Shkonja të shumë. Se ne jemi duhe në një tatuën të qërë. Poja, me se kje kutim në shkonja në jetë. Ajde. Jo, po, të ku ishë, të ku ishë se i bije në fitorin më shumë. Jemi në fitorin të bëja. Ha? Tatuën, tatuën, po dhe IT të bëja, me që kompjuter. Ha? Me mësime si jemi? Mirë. Mirë apo shumë mirë? Shumë mirë. Si me gjy zonë e thotë? Shire me shire zjerë, po shire, shire. Si e ka, shire. Gjitha Ronaldo s'ka si. Shire. Si të gjitha të e. Cristiano Ronaldo, shire. Grupi falenderit, do të vizitojmë e të tjerë papirë, do të shirejmë pasaj. Roshë, pache, pache, pache. Datëm tre pushim dhe me diqë e lidhë që pushimi që ju datë do të konsumë që që sot kanë që njësa orë zëndësime dhe të fyshë këndë gratë. Si? Mirë. Shkolla mirë dhe që, no? Pa. Edhe ka zënë në ndrodhës ka me ka zënë në arqë. Sot pësë në mësën pushimi dhe datës tre. Ha? E po shumë se që? E po të gjatë pushimi dhe që? Profesor Biologjisë dhe Kimisë. Është qik e vërtë, në nga duhet qik notat. Shkolla ka dalit 12 në 300 shkolla Tiranës, pa me nota shumë mirë. Po mund të të mundë. Por e jeni vedhe në që 12 në nga të unë jonë është kampion. E të e dyrë. Shërë 12... Po të ishte si pas ligës futbolit, 11 dhe 12 shkojnë kategorit 2. Duhet të nisim a qik. Ty më ka dhe jeqe apartë pak. Si thoni. Ty më ka dhe jeqe apartë. Përso, përrendirë, grubi suksese. Ndërkoj që kemi rikësyrë edhe pra shkullorit, për fin dhe veqet. Edhe ju kemi lënë të hapsirën në cepë që është në qëtëmërë. Po kamerat të tjetë të qëmë dhe. Dini! Shire, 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 qovë, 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 shire, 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 po qatë të edhe bukë, jemi katun, katun me kërkje dhe shive i djeti pa bjotë, hajde, shire, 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 gentleman, njëshir. Jemi ka tunë në kërkesa të bale, ajde, ajde, ajde. Bravo, bravo. Komani, sotje. Jo, më një një. Le, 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 të kura dhe. A ishme të sumë, së vetë. Kemi dhe një derë më vetë, të ka, që dhe, dërko që dhe për më susët, është në të të të... Po burë, që burë? Po përse të jonë për më kushtë të qanë. Edhe dhe banë një... Sa të një kemi tunë, e? Kërë grupi përzirë? Grupi përzirë. E për grupi antojnë për ditë, mi gazetë të mërë, kam të shirë të vinë. Si edhin prindrit me shumë nësë që të mosë një të vinë. Grupi pacim! Pacim! Sistemi është në kama i një shgrupa. Jemi gjithë dhe dhe rrugë fondacion të vinë, në kanë si e nga një rrugat 400. Që i kushtatën programit. Kjo është në bërgjeta, në kushtë e shumë të jetë. Shumë mirë. Si shumë të shumë të kërëtarë është... Lopi e burgurave? No, është të burgurave. Shumë të shumë të kërëtarë? Shumë të kërëtarë? Shumë të kërëtarë? Në ndjelë dhe në... Shumë falenderit, ne në fakt e nisëm festën Zalbastar javën e kaluar,
Edhe gjithë njerëzit thonë ore mirë me asfaltë këto, po edhe çka henge dosë është i vjetori Tiranës kryeqytet. Edhe ç'është e vërteta, Edi Rama ishte i pari që kishte vizionin se zgjerimi i qyteteve dhe i bashkive që të fuste brenda dhe fshatin do ishte një histori suksesi. Them të vërtetën tro çfarë, kjo i filloi edhe para se unë të kandidoja për kryetar bashkie. Dhe isha një nga ata njerëz që ishte dyshues, isha dyshues. Thash kur një katun vogël nuk i zgjidh dot, imagjino të bëhet Tirana me 135 katune, me 27 njësi bashkiake, si do arrim të bëjmë gjithë këtë punë. Në fakt ideja ishte gjeniale. Arritëm të kuptonin që vetëm nëse bashkia jepte fuqinë e vet, pra merrte taksa në vendin çik më të pasur si bloku, për të çuar në periferi, ato që besojmë në socialistët, rishpërndarja, një mënyrë progresive ku themi ata që janë pak më të pasur duhet mbulojnë ca shpenzime. Jo vetëm kaq, po ideja për Tiranën e Madhe zgjidhi ato konfliktet që ne kemi pas për vite. Një komunë ishte një palë, një komunë i palë tjetër dhe kalote i lumë mes. Pyetja është kush e bë urën? Kështu që pasja një Tiranë të Madhe vërtet ishte sfidë, po unë besoj që më në fund, mas mandatit parë, po shohin frytet reale se çfarë do të thotë që fuqia e madhe e një bashkie të mund të çojë investime edhe në Zallbastar, edhe në Zallherë, edhe në Ndroq, edhe në Krap, edhe këtu në zemër Dajtit që është Surreli dhe një nga fshatrat më energjik të gjithë kësaj zone. Jam sot shumë mirënjohës mbështetjes kryeministrit. Jo se ky është katuni vet, se në fakt Xhamali e di, ne këtë investime kemi bërë në shumë prej katuneve. Në fakt Surreli i erdhi rradha më shumë nga fundi, fundi mandatit të kaluam dhe fillimi i këtij mandati. Se nuk bëhet trimi mirë me shok shumë, thot ajo shpreha. Kështu që unë jam shumë krenar që Edi Ramën e quaj shok, po dhe një mbështetës të jashtëzakonshëm të një sfide që se kishim imagjinuar më përpara që mund të kishim. Investime që i kemi pa në mes të bllokut, edhe në Surrel dhe në shumë prej fshatrave të Tiranës. Dua së pari t'ju falenderoj njerëzisht, jo si kryetar bashkie, për gjithë ndihmën dhe gjithë situatën me tërmetin. Disa nga hotelet këtu ndajt ishin që ditë të pare që hapën dyrët për të ndihmuar, disa nga familjet hapën dyrët e tyre, patëm restorante që gatuan për qendrat sociale, patëm çuna dhe goca që janë gjimnazistë këtu, që shërbyen si kamarierë për ata që kishin nevojë, dhe aty arritëm të kuptonim që edhe i shteti madh, imagjinoni, dje ratë tërmet në Turqi, edhe gjithë solidariteti dhe lutjet tona janë me ta, po imagjinoni dhe i shteti madh, kur vjen një fatkesi e tillë, hutohet, do kot mbledhi veten, do kot mbledhi energjinë, mbledhi trupat, mbledhi forcat që ta përballoj. Imagjinoni një shtet i vogël si Shqipëria. Dhe imagjinoni që në anën tjetër tani në Perëndim ka 10 vjet që kanë mbaruar tërmeti i Akulës dhe ende nuk janë mbaruar gjithë çështjet. Ata kanë planifikuar 25 vjet rindërtim. Ndërkohë që dje Edi po më thoshte, kemi gjetur disa nga kompanitë që jo vetëm bëjnë këto shtëpi të vogla, por mund të bëjnë shkolla të kësaj natyre 4-5 katë ndërtesë në kohë rekord. Kështu që për një vend modest është energjia, solidariteti dhe bashkëpunimi ajo që është formula e suksesit. Jam sot shumë krenar që Edi është këtu me ne, tani dhe si katunar dhe si banor i zonës, jo vetëm si kryeministër, edhe me zi pres që pas këtij inaugurimi dhe pas kësaj shkolle, këtë koncept fshatit në fest, pra kur secili ka ardhur për të festuar, jo vetëm një investim, por edhe për të festuar njëri tjetrin, atë që na lidh dhe që na bën bashk, për të kujtuar që Tirana në 100 vjet kryeqytet ka pas ecë jake dhe veta. Edhe ndoshta edhe një moment për të reflektuar. Në këto 100 vjet mbaj mend kohën kur Edi ka qenë kryetar bashkie, çfarë sabotimi për të bërë një mbikalim e nënkalim ke zoguzi, çfarë sabotimi për të çliruar lanën. Dhe kur un fillova punë bashki, mendova këto gjëra kanë kalu me atë kohë ku Edi pati aq shumë stërkëmsha dhe pengesa. Me sa duket në 100 vjet akoma s'kemi mësuar në Tiranë që ta lëmë njëri tjetrin të punojë. Akoma zihemi për të ndërtuar unazën, për të bërë një kënd lodrash, për të bërë sheshin Skënderbej, për të bërë pazarin, akoma zihemi për të bërë një teatr. Mendojmë që edhe 100 vjet tjera do shkojmë teatr me batanie. Kjo s'ka shans të ndodhë. Jemi të vendosur me kryeministrin që Tirana të modernizohet, cepem cep, nga Maje Malin në Surrel deri tek sheshi Skënderbej e deri afër Durrësit ku ne ndahemi me Ndroqin, me Kasharin dhe me komunat e tjera. Dua që t'ju uroj gjithë shëndet, dua t'ju uroj gjithë mbarësi. Kush ka ardhur nga Tirana, e di porosin, nuk ikën njerit duar bosh, do blini patjetër diçka ke një nga stendat që t'ia vlej mundi gjithë atyre që kanë ardhur dhe bëjnë produkte lokale dhe siç i thon tironcit, kush na i mamënit, kush na paft për ditë e kush na ka i not, kush na paft për not. Dua të ftoj me një duar trokitje mikun ton, vllain ton, katunarin tuaj, kryeministrin e gjithë Shqipërisë Edi Ramën. Faleminderit.
E para punës jere, nuk në aftojnë këto ne, kemi fëtu ne këta këtu, se ne jemi këtu, qërë në aftojnë të ne, mirë se në erdhët, si që në thonë, mirë se në erdhët ju, nga tunin tonë. Është e vërtet që në lani qikë mrapa, në lani qikë mrapa se e fillun kapë në veshin mrapë që ne nga kraba, shkun, matana, ne e këllion. Por, unë e kuptohet me vonesë si ndodhë kjo, se kur i shkoshin këto tonët deputetit, i thoshte po mimo, la, qatë doni ju, gjitha i doni ju, ju kryeministin e keni. Qa ju duhet gjotë njëra, a thu se këto do hajnë kryeministrin, këto ka nevoj për gjitha. Ka pra shkolla. Dhe më vjen shumë mirë që sot ka përfunduar ky projekt. Në fakt, të kë shkolla kemi ardhë disa herë, sepse këtu kemi pas edhe ato votimet e e fitoreve, të surrelit, edhe shkolla ka qenë një gjendje realisht të keqe. Drejtori po më thoshte që nuk është investu që është kam viti 1969. 69 kam qenë zaza unë, 5 vjeç, dhe e rëndësishme është që gjithçka është bërë me shumë përkushtim edhe me cilësi si kudo kur Lalieri vëdorë edhe përpiqet që të jenë shëmbuj jo vetëm për t'ju krijuar kushte optimale atyre që vinë shkollë, por dhe për t'i dhënë shpresë dhe optimizëm atyre që presin që t'ju vi radha, sepse gjonat bëhen me radhë dhe ne përpiqemi të shfrytëzojmë maksimalisht mundësit, por mundësit nuk i kemi të pakufizume, do të dojmë i bëjnë gjitha për herë, po gjitha për herë nuk bëhen. Kështu që nga ana tjetër besoj shumë dhe shpresoj shumë që edhe disa nevoja tjera të komunitetit, që nuk po ja u përmenim këtu tashti, se nuk duam të vëmë pozitë vështirë, na keni ardhur në shtëpi, edhe sot na takon që t'ju marrim me të mira, se edhe Gjemoli është qikë si diversant të unë Surrel, se nuk është i Surreli Gjemoli, Gjemoli është qikë mani, edhe e përdorë Surrelin për të më qefë në jerë që jo po shiko se unë po e bëjt timen, po ja se kryeministri bashkë me mua po punojnë. Në fakt, kjo është e vërteta. Vazhdimisht jemi në kontakt për çështjet e zonës, edhe shi në takon edhe moralisht. Nuk dua që ti forcoj shumë presionin, se do thonë pastaj që po i merë Surrelit gjitha. Ne e presim, por tolerancën tonë mos e merni për dobësi. Durimin tonë mos e merrni se ne nuk shohim se çfarë bëni rreth rrotull dhe se ne nuk kuptojmë. Nuk na rreni dot as me dajre me fizarmonika, as me këto temat që keni vënë këtu, mirë keni bërë këto, po ne kemi nevojë për më shumë. Kështu që Xhemal, ti e di këtë punë. Që mos më detyro pastaj të drejtohem kujtimit qeverisë, të bëjmë një peticion për të kërkuar llogari nga deputetët se shkojnë gjona pastaj në drejtim që nuk i kontrollojmë dot më, se aq dun. Pastaj dhe për te isha kave që janë gjysma të vërtetës, unë i falenderoj shumë mësuset këtu. Fakt duhet me e thonë që ta marim vesh gjithë, se ne jemi njerës që ledzojmë, jemi njerës që studiojmë këtu në Surrel, nuk jemi këshu kolaj, jemi shkolla e 12 në gjithë teritorin. Pra, kur them në gjithë, që nga shkollët janë qëndër të Tiranës, dhe i këto ke kraba, që ju ngelli menja në kraba, dhe, ne jemi të 12-ët.
folë çik me çunat me gozat mren, ambicia është futemi këto 10 çe parë. Ne nuk duam nuk po themi të dalim parë fare se nuk duam ta turprojmë fare kryeqytetin anë, ju qytetarët që jeni. Ne katunarët e dim vendin ton, por kujdes mos na anulsoni, vetëm kaq. Na mbeni seriozisht. Ne jemi jemi në punën tonë, shohim punën tonë, shkojmë mirë me njëri tjetrin, jemi solidar, e presim zhvillimin me durim, japim kontributin tonë, por në vlerësim mos na bëni. Mos na shifni kështu që ne jemi me shalvare se gaboni shumë. Se për pantallona, për kravata, për xhaketa, për jelek, me dash ju vëjmë përpara. E pe ai si ishte ai çuni atje? Ishte i çun atje në kopështë. Me kostum, perfekt. Asë një deputet nuk vishet si a i, po gje puna për kostum. Mos nga shifë një kështu. Mos nga shifë një njërët modest. Por, mos nga provokoni. Kështu që shumë falimderit edhe drejtorit math të arsimit, që nga kanë deruar sot të Selmanit. Edhe gjithë ekipit të drejtorisë së madhe arsimore, tani kemi bërë një reform të gjithë sistemit dhe jemi më të sigurt që gjërat mund të kemi shumë më mirë në kontroll për nga i pamja cilësisë, për nga i pamja e curisë. Me librat kemi bërë një progres të jashtëzakonshëm. Sot fëmijët tan kanë libra të Oxfordit, të Cambridge-it, të Pearson, janë libra që përdoren gjërësisht të gjithë Europën. Nga ana tjetër, edhe programet janë lehtësuar nga një pikpamje e ngarkesës dhe mësuesit janë gjithmonë e më shumë në dispozicion, jo s'ka gjë përpara, por janë të sigurt, nuk janë të kërcënuar nga këto influencat politike, nuk lëvizin lart e poshtë për arsye politike ose për arsye të tjera, i është dhënë respekti, kanë të gjithë autoritetin e tyre. Sigurisht që e dim shumë mirë që duhet t'ju rrisim më tej edhe pagat, jo vetëm mësuesve, por edhe të tjerëve. Dhe të gjitha këto përbëjnë arsye për të qenë të inkurajuar për të nesërme. Nuk jemi aty ku duam të jemi, nuk diskutohet, por po të kthejmë pak kohën mbrapa, nuk krahasohet në asnjë aspekt me ku ishim. Kështu që gjithmonë ju të qytetit na keni mbështetje, por na marrni afër se vetëm të mira keni nga ne. Ju japim këshillë mirë po të na kërkoni, ju japim mbështetje po të na kërkoni, për punë na keni ne, nuk diskutohet. Dhe përshëndes të gjithë prindit që janë këtu, sidomos gjyshet që janë prezente, që janë shtylla e fortë e katunit tonë, gjyshet, që janë shtylla e fortë e katunit tonë. Në këtë katun, burat ja kanë shumë të qartë, që pa gratë janë si në tërbet. Kështu që me gratë, me gjyshet, me mësuset, me gjithë vajzat, motrat dhe pastaj dhe me qunat, ne kemi përpara punë për të bërë dhe kemi sigurinë që do t'jemi më mirë nesër. Shumë falinderit gjithë. Edhe mos ikni tani kur ti marrë inaugurimi, rrini çiktu dhe këto produktet ble ti i pari ca produkte atje. Bashkë me deputetin, kaloni tezm, mblidhni ca produkte, merrni dhe këto të bashkisë që keni marrë ti blejnë ca këto produkte, pas jepni shembullin personal, mushni qeset, edhe do shihni që s'ka si ullin tonë, s'ka si vaji jonë, s'ka si ato produktet tona. Shumë faleminderit. E mërë ti marë, kjo është komëshivim. Kjo është komëshivim, qire, qire. E kam komëshiv i gura. Kjo ma ka marë dorën.